Seanca në Komisionin e Ligjeve ka nisur me debate. Deputet Demokrat njësoj si në çdo seancë për gjatë 3 muajve të fundit, por edhe sot nuk kanë lejuar përfaqësuesit e Ministrisë së Shëndetësisë të flasin. Ka spikatur deputeti Demokrat Klevis Balliu që s'ka lejuar përfaqësuesen e Ministrisë të flasë për dhunën në familje. I pari që mori fjallë në komisionin ishte demokrati Enkeleda Libeaj, që ka akuzuar kryetarin e komisionit Ulci Manja se bashk me qeverin janë bashkëpunëtor në vrasje. Socialisti Ulci Manja ju ka kthyer përgjigje deputetëve demokrat, duke i thënë se për vrasje akuzohet demokratët. Pse do duhet me sjelljen tuaj, pse do duhet një bëheni pjesë e një organizate të strukturuar kriminale për të vjetë, të lodhëm, pse more për të vjetë? E vetë një kjo që do duhet toni në këtë rast është pasandaj, cila është pjesa që keni marrë juve. Në këtë 200 milion i bej. Do t'u shpjegoj, pra, do t'u shpjegoj. E dini fare çfarë? Do të vjen 200 milion euro. Falem. Fal. Që do të përmbyllë, që do të. Që do të. Pavarësisht seancën e kaluar, në seancën plenar. U mor një vendim i tillë. Për ta futur me procedurë të përshpejtuar. Ju lutem qetësi. Në kundërshtim me rregulloren. Po. Në komisionin e sotëm nuk kanë munguar as përplasjet. Ulci Manja është përpjekur të ndërpres fjallën deputetit e Partisë Demokratike Klevis Balliut. 8 vjetë që si ta përmbyllish, se e ke kërkuar për procedurë. Ty të kam 8 vjetë që gjojnë alas ka lodhë njëri. Po s'karën si. Unë këto ka parë për meritat e mija, jo të babit. A ka për si ta përmbyllish? Më lemu ta mbaroj. Unë nuk e kam problema të se edhe Edi Rama me meritat e Kristaqit që këtë pësëja janë rregullosh. Edhe ai Pushati të miri me meritat e Sulës, sekretarit partë partijë Shkodër erdi, edhe nuk e kam problema të punë. A përmbyllish? Ta shi dhe ta përmbyllun, po do të kërkoj një gjë. Ty edhe kujt do tjetër, se është bë shpesh. Doni të merreni me familjen time, ajo është qështja juj. Po të garantoj u liks që nuk të delë logaria, nuk të delë mirë. Së delë logaria dhe ka kolegë tuj që mund të ta mbështesi këtë ide. Tani, së fundi, është esenciale që të bëhet një pasqyrim i këti projekti që ju keni, sepse sot akoma nuk dihet, dhe edhe këto shifra që flasim ne po themi është minimalja, sepse sot akoma nuk dihet, se sa met edhe kolegët e mazhorancës, po pyesin po sa metra katror janë aty, po kur të vi pra pika e tretë rendi do të mbaroj. Një minutë mbaroj. Kur të vi pika e tretë rendi ti do ta marrësh vesh dhe ne. Një minutë mbaroj. Mos të prit. Ka marrë fjalën ka rregull. Tani a ka mundësi tu të bëj? Ka sa të prisni ju le të marrësh ta drejtosh grupin tonë sot. Lëre të mbaroj. Lëre të mbaroj. Lëre të mbaroj. A ka mundësi? A ka mundësi tani për ta përmbyllur. Unë ju ftoj mos ta kaloni këtë ligj, mos merreni me këtë çështje pa u bërë transparenca. Kjo është pronë publike. Nuk vidhen pronat publike në këtë mënyrë. Se keni në qeverinë tuaj njerëz që kanë qenë ajdut xhepash dhe na janë bërë sot ajdut miliarda.